reagimet tona në rrjetet sociale ka një fuqi të madhe. Ato mund të jenë burime mbështetje dhe ngrohtësie shpesh, por gjithashtu mund shërbejnë si mjete për të përhapur negativitet dhe për të izoluar edhe më shumë ata të cilët ndihen të braktisur, ata të cilët po e kalojnë një krizë. Kur një person është i dobët, kur një person po e kalon një moment të dobët, komentet dhe gjykimet e ashpra në rrjetet sociale mund ta thellojnë edhe më shumë plagën emocionale, duke i bërë ata të ndihen edhe më të pavlerë, edhe më të pambrojtur. Prandaj është shumë kritike që ne individualisht, secili nga ne, ta marrim përgjegjësinë për fjalët tona dhe për efektin që fjalët tona e kanë te të tjerët. Fatkeqësisht, ne shumë shpesh i formojmë opinionet tona të para të bazuara në shumë pak informata. Rrjetet sociale amplifikojnë këto reagime shumë shpejt, edhe shpesh mund jemi komplet të pa informuar, shpërndajmë lajme të pavërteta dhe të ashpra. Kur ndodh një ngjarje tragjike e cila e merr vëmendjen tonë, na duket shpesh që duhet reagojmë shpejt, edhe pikërisht ky reagim i shpejt në rrjetet sociale mundet më sjellë me vete një valë të gjykimeve që jo vetëm që nuk i ofrojnë ndihmë kërkujt, po shpesh e përkeqësojnë ndjenjën e izolimit dhe stigmës për viktimat. Unë gjithmonë kur flas për viktimat nuk e mendoj specifikisht një individ, një gjini, por e mendoj një person i cili është më i dobët dhe po e kalon një krizë në këto momente, krizë e cila mund të jetë e ngjashme, një situatë e cila mund të jetë e ngjashme me tregimin që po shpërndahet në rrjetet sociale dhe reagimi jon mund të ndikoj shumë negativisht te ata persona. Çka po bëjmë me rrjetet sociale? Çysh po ndikojmë në mendjen e të tjerëve apo kontribuojmë shumë në një kulturë të empatisë, të mëshirës, të keqardhjes apo po e rrisim një kulturë të fajësimit dhe të turpit?